bölgesinde enstitümüzün mega projelerinden biri olan Tematik Projesine e, büyük bir e, ilgi olduğunu sizlerle birlikte muşahede et, ettik. E, bu kapsamda 2018 yılından bu yana yürüttüğümüz projenin aslında meyvelerini e, birlikte topladık. E, bunun akabinde Kültür Sanat Projeler Dairesi'nde e, faaliyetlerine devam eden e, Nogay Türk'ü sanatçımız Aslan Bekov e, Bey ile hep birlikte dinleme e, ve Yunus'un ezgilerine kulak verme fırsatı bulduk. mësonte në kursin e shigjetarisë tradicionale në Prishtinë tek ju në Semra. Isha ishte pje, ishte gnatit e isha pjesë morse në gorën që u mbajt sot në Gostivar dhe mora çmimin e tretë nga vajza që ishim afro 50 pjesë morse. Po një falënderim i veçantë shkon për organiz, organizuesin e kësaj gore, sidomos edhe për ju në Semra. shteti i peje. Jam kushtisë në e shqizitari shqyke. Kemi marë pjesë në gare në Toskoparan Iskender, ku dhe u kvalifikova në të e parë, dhe më të Jam shumë e lumë dhe që isha pjesë një festivali së të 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 tjilë. Falenderoj shumë të gjitha të, të dhe kursin një në zemre. Ju falenderoj. Unë Ramiz Bajomi, vi prej Prishtinës, prej klubit Dardania. Jëmë pjesëmarës në valën e vëstivarë, të s'ko para një skender. po kalujmë shumë mirë, ku arritë atë kualifikumë në vendin e fatër. Tu po kalujmë shumë mirë, organizimi shumë i mirë. Kosova Gülhan Kırnaydı. Alkışlayalım. Ödüllerini <laughs> üzere Okçular Vakfı Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Muhammed Bakırcı'ya sahneye davet ediyorum. Tebrik ediyoruz. Сучларыбыз әйгәргәндә